Përshëndetje, vazhdojmë me ushtrimin 2 nga seminari i dytë, pra mbledhja e dy numrave binare. Kemi numrat binare 1101 me bazë 2 plus 0101 me bazë 2. Pam që për të mbledhur dy numra binare ne do të fokusohemi tek tabela. Kemi 0 plus 0 është reminderi është 0 carry 0, dakord? Dhe 1 plus 0 është 1 carry 0, 0 plus 1 është 1 carry 0, 1 plus 1 është 0 carry 1. Po të shikojmë gjitha veprimet ja ku kemi, si tek numrat me bazë 10, pra nëse ne jemi brenda bashkësisë së numrave me bazë 2, kemi 0 plus 0 0, 1 plus 0 1 carry 0, 0 plus 1 1 carry 0. Tani këtu kemi 1 plus 1, pra e kalon numri 1, numri maksimal të bazës 2, atëherë kemi 1 plus 1 do të vendosim 0, dhe carry do të jetë 1. Pra carry kalon 1 në peshën 2 në fuqin 1, pra tek bitet që do të mblidhen që janë në pozicionin 2 në fuqin 1, dakord? Pra ku i kemi, do të themi që do të mbledhim këtu dy bitet e para, djathtas gjithmonë, që janë bitet në peshë më të vogël, dakord? Themi dy bitet e para janë në pozicionin 2 në fuqi 0, dy bitet e dyta janë në pozicionin 2 në fuqi 1, dhe dy bitet e treta në 2 në fuqi 2, e më radhë në 2 në fuqi 3 bitet e fundit. Dakord? Dhe rezultati do të jetë pra duke mbledhur bitet e çdo peshe. Dakord? Në rast se ne duam të vërtetojmë rezultatin tonë, nëse është i saktë apo jo, ne duhet që këto numra binar t'i kthejmë në dhjetora, dhe pikërisht ja ku janë, nëse ne do të bëjmë mbledhjen e kujt e vlerës që ndodhet, e vlerës pra mbi peshën që ajo ndodhet. Pra nëse numri 1 këtu, do të jetë është vlera 1 dhe pesha 2 në fuqi 0. Pra kemi numrin, kemi dhe peshën ku ai ndodhet. I shumëzojmë këto dhe duke i mbledhur pikërisht këto, ne do ta dalim numrin në bazë 10, që është këtu, 13 në bazë 10. Pra 13 plus 5 duhet na dalin përgjigja duhet na dalin 18, dhe po të bëjmë veprimet e këtij numri binar këtu, do të dalin 18 në bazë 10. Pra tregon që rezultati jon është i saktë. Por përpara se të bëjmë vërtetimin, ne le të shikojmë edhe një herë mbledhjen e pikërisht të këtij ushtrimi, duke pas parasysh formulën që rezultati do të jetë carry që shumëzon bazën plus reminder. Pra në rast se themi do të mbledhim dy bitet e para, 1 plus 1, dakord? 1 plus 1 bitet që janë tek pesha 2 në fuqi 0. Pra kemi dy bite, ja ku kemi dy bite, që është do ta ndajmë në carry sa do të jetë ku kemi dy bite, pra e kalon nishin, atëherë do të jetë 1 që shumëzon 2 baza plus 0, atëherë do vendosim 0 këtu, dhe 1 carry do ta vendosim tek pesha tjetër, majtas, dakord? Vazhdojmë, numërojmë sa nisha kemi këtu, kemi nishin që erdhi si carry nga e djatha, dakord? Atëherë themi nishi si shprehet në 0 që është carry, pra kur rezultati është 1, jemi brenda bashkësisë së numrave me bazë 2. Do thotë 0, pra nuk kemi carry, 0 e 2 plus 1. 1 do të jetë reminderi dhe 0 do të jetë carry që ne nuk kishim, dakord? Atëherë shikojmë mbledhjen e biteve tek pesha 2 në fuqi të dytë. Atëherë shikojmë 1 plus 1, sa do të jetë? Do të jetë 2. Vendosim 2-shin, pra e ka kaluar vlerën maksimale të bazës 2. Atëherë do të jetë 1 carry, do të kemi 1 erë 2 plus 0, 1 carry dhe rezultati ose reminderi do të jetë 0. Atëherë kemi dhe peshën e fundit, duke qenë se ka kaluar pra nga sistemi me 4 bit në një sistem me 5 bit të rezultati. Atëherë do të themi që këtu kemi një overflow, kemi një kalim pra nga një sistem me 4 bit në një sistem me 5 bit. Dhe duhet të theksojmë edhe një herë që këtu po flasim për numrat pa shenja, po mbledhim dy numra binar pa shenjë, që do të thotë biti i parë nuk ka rëndësi është nish apo 0, ne thjesht bëjmë mbledhjen normale. Pra, kalojmë një nish këtej, atëherë themi sa është shuma e biteve tek biti 2, tek pesha 2 në fuqi 4 tani, tek pesha 2 në fuqi 4 këtu është 1, që është vetëm carry, që erdhi nga e djatha. Atëherë nishi është barabartë 0 e 2 plus 1. Do të vendosim nishin këtu, dhe 0 do të vazhdojmë tek këtej, ne duke qenë se nuk kemi më çfarë mbledhim andej, e lëmë. Dhe themi që kemi dy numra, pra tani shikojmë që ky rezultat është i saktë, atëherë bëjmë veprimin duke pasur parasysh, duke bërë veprimet këtu do ta dalim që 13 me bazë 10 plus 5 me bazë 10 do dalë 18 me bazë 10. Ky është ushtrimi i dytë për seminarin e dytë.